Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, mirë se erdhët. Jemi live me Pagjurmë këtu në televizionin Report TV. Ditën e sotshme do të flasim një histori, për një histori që vjen nga qyteti i Shkodrës, një nën e cila ka bërë denoncimin. Në fakt, në ditën më të rëndësishme të familjes së saj, do fejonte të bijën vajzën e madhe, gëzimin e madh, atë ditë u kthye një tragjedi për familjen kopshtari nga Shkodra, dashur miq, pasi kjo nën humbi djalin e saj 17 vjeçar dhe u plagos vajza tjetër e vogël. Një ngjarje rënd e ndodhur në vitin 1998, por kjo nën ka gjetur guximin të vinë në këtë studio për ta rrëfyer ngjarjen dhe padyshim për të kërkuar drejtësi, sepse koha nuk ja ka shëruar atë plagë në zemër. Ne u ndjekim një material për të prezantuar dhe ju të dashur miq me këtë histori dhe pas pak me mua në studio do jetë nëna për të marrë fyer. Duhet të ishte një ditë lumturie për familjen kopshtari nga Shkodra, pasi fejonin gëzimin e parë të shtëpisë, vajzën e tyre të madhe, por ajo ditë u kthye në tragjedi që do të shënjonte fort jetën e tyre. Jolanda, nëna e tre fëmijëve, teksa përgatiste gjërat e fundit të festës, dërgon dy fëmijët e tjerë më të vegjël, Ergitin dhe Marinën, në dyqanin e lagjes. Pas disa sekondash dëgjohen krisma. Flakën bëlsira që po gatuante në kuzhinë dhe del me vrap në rrugë, shikon dy fëmijët e shtrirë dhe të mbuluar në gjak. Plumbat kishin përshkruar kraharorin e Ergit, 17 vjeç, i cili kishte ndërruar jetë në vend, ndërsa 7-vjeçarja Marina ishte plagosur, pasi kishte marrë plumba në krah. Gëzimi i asaj dite u kthye në hidhërim. Nën Jolanda nuk do të përcillte më vajzën tek dera e bashkëshortit, por të birin e saj në banesën e fundit. Asgjë nuk mund ta ngushëllonte atë ditë. Atë nën fatzez, Zia, kishte mbuluar gjithçka. Por ajo gjeti forcat për të shpëtuar të bijën 7-vjeçare, e cila po i luftonte për jetën në spital. Pas shumë orëve operacion dhe përpjekjeve të mjekëve, vajza shpëtoi, por atë gjymtyr ku plumbat e përshkruan nuk e ka më aktiv. Zemra e një nëne që pas varrimit të djalit dhe operacionit të së bijës, kërkonte të mësonte të vërtetën. Kush ishte Dora, aty krimineli që gjuajti mbi trupat e dy fëmijëve të saj të pafajshëm? Pse e kishte bërë? Nga policia e Shkodrës u mësua se autori ishte arratisur dhe se shënjestra e tij ishte një burr dhe jo fëmijët. Konflikti i dy të rriturve, hasmëria që mori jetën e 17 vjeçarit dhe plagosi motrën e tij të vogël Marinën. Autori u dënua nga gjykata, por ai jetoi në arrati për vite e vite të tëra. Emri i tij ishte një emër i njohur për drejtësinë shqiptare. Pasi para këtij krimi, ai kishte kryer një krim tjetër, ku kishte vrarë për hasmëri një tjetër burr dhe një fëmijë. Nga ajo ditë kanë kaluar 25 vite dhe koha nuk e ka shëruar zemrën e nën Jolandës. Vendos të hap plagën e vjetër në një studio televizive, ndërsa lan çdo ditë me lot e vetme rrugët e qytetit. Jolanda Kopshtari ndodhet me mua në studio dhe unë më njëherë e përshëndes. Jolanda, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Ju faleminderit. Një ngjarje rënd dhe jemi të rënditur kur e ke denoncuar në studion e emisionit Pagjurm. Një ditë feste në familjen tënde që u kthye në tragjedi dhe ka humbur djalin e vetëm nga kjo jetë. Ngjarja është kështu, Odeta. Unë fejova vajzën e madhe dhe po pritshëm atë natë dhëndrin për darkë. I thash djalit Ergi, shko deri në këtë rrugicë, se blej më ngon të diqa. Ju vu vajza vogën mrapa. Edhe unë guzhin, një jova krisma. Dalë në derë, nuk shoh asisan se ishte 200 metra larkë shpijet. Niva një si thuj zhurmet në rrugicë. Edhe dalë derë të dera, pashat atë familjes, të më shoqë për nga shenë vrapë drejtë kërës rrugicë. Në qëfar lagje të Shkodrës? Të në kolla. Po? Kur ndalur në shkojnë kryt rrugicë, nuk shoha si sënë, e kishin marrë djali në vajzën që në spital rejonal, ku punoshe më dhonë, në spital. Dhe shkoj të dera e salës operacionit, një mjek që punoshim me të përdit, më thot landë më sungutot, se ka dele ka dalë, njëri duhet me ka një forti, një gru e fort,
të ka dek vajza. Edhe meta u stepa. Po kur eca dhe dy hapa niva të kjo vajzen, do me tha niva zërin... Të vajzërin e vajzës? Kur u afrova të dera salës, mjeku i nëru, Mark Mira, që zhjulli hakraje që kanë dek të dy. Lanë në lënë punojmë, në të ko, djalin ata e dishin të vdekun, në të ko, kur kanë një emnin tëmë, kam pa një dridhje, tjerë edhe këthej kryt ka unë edhe i ku unë e lënë. Aty, thash, që që e njerëzit, nuk pasa dek, po më thoka në kotë, edhe marë muhtin. Për një reagim të djalit që bërin atë moment. Bani reagim edhe këtë. Da i ka qenë me frymë, se nivi, nivi emnin, lanë në lënë punojmë mjekët. Më fali se pa koshjenë se prej ka kamerën dhe marrë medalë jashtë veç kam një ushtim. I kaq, nuk e kuptova që diç në atë moment, unë dole jashtë veç kam një ta njerëzit mi të bërtit, i kanë shpi edhe u bëtë ceremonia mortore. Në nesret në adem ka ardhë mjeku të kryqë e djalit edhe më ka thanë, lanë du të mi prej vajzë krahin. Sepse edhe vajza ishte plagosë? Ishte plagosë në krahë dhe i plumi, i ka kapë të dy varterjet kryesore, djali diqë, vajza e qume ja shtetit. Ashtë mirë, ka një gisht drejt, këto dy gishta drejt, por... Që sarin do t'i komandoj? Ashtë martume, ka dy varza, janë punën e vetë. Unë nuk kam punë, mas kërkën tjetër, unë kam punë me atë njeri. Jolanda, e kuptoj që jetë rënditur të kemi rikthyer në atë datë 17 janar që nuk do harrohet kur në jetën tuaj. Atëherë ka të rëndit Shkodrë një mu. Dy fëmi absolutisht ka bëgjë gjatë tjetër e djalë në shkollë, a marrë me kishën, i ka ra këtë arqë në shkalla të shpisë. Kaq. Ma heqin derë. Jo shkuat në spital dhe e gjetë djalin kështu si të thash, me frym. Por, ti u largove nga spitali... Unë të menu që e lash gjallë, veçkur kam një të bërtit në atë jashtë, se unë më thash e lash gjallë. Janë momente vërtet prekse. A i të ka parë në momente të fundit, ka dëgjuar zërë në momente të fundit. Pa një mjekë të më thanë, lëmë në lëndë punojmë, unë kam marë medalë për deret, në aty ka lanë shpirt. Gjarja, e rëndë ndodhi, dhe ju e përsollë në banesën e fundi djalin dhe vazhduat atë luftën për të shpëtuar vajzën. Ashtu, i kam thënë këputja krahin, më thënë drejten, për vajzën. Vajzën atë ku ka qënë 7 vjeqë. Po i ba. Dërsa i ndjeri, djali ka qënë 17 vjeqë. I kam thënë këputja sepse me noshëm. E kam dërë shumë djalin. Fëmin, si të tanë nanat. Thoshem, mas të më rrinë vete, ma tje, po ishte me hingjë në aja punë, se nuk u dote. Me thanat fjanë, mrapa, me karë një hetusis, edhe ka marë një deklarat. Ata njështë e burit, dikush thote, nuk du marë dikush... Divergjensa njëni me tjetrin, jo, dona me taku, jo, dona unë kishëm qefat njëri me pa, edhe me pytë. Kush je? Pse s'menove kur gjujte me dy fëmijë? Si keka jo punë me dy fëmijë të pafajshëm? Pse gjujte? Nuk prenune me thirë, atyra kam thënë, unë si nanë, du me e falë. Du me e falë? Du me e falë, në qose unë e falë, joj du me arë, du me më kërku falje, me thënë që zoje malët, kam hek djallin deret edhe njarë djallë pata, faktikisht me myti shprejsen. Si ka në të banë, myti shpresën. Për zemra jo të do e falte në ato momente, nësa i do vinte në familjen të uaj? Doshem me njoftë prej afer. Kush, ju nuk e njifnit autori? Absolutisht, a i rritën grutë Shkodrës, për që lidhje kam unë, më kanë le edhe gjyshat në Shkodrës. Por qëfar kishtë ndodhur? Si e mësuat ju në gjarjen nga policia? Ky person, si kishtë ndritur në zonë të uaj? Një mahaveli jemi, me të janë kapi... Gjana ordinjere, që nuk kam të një dhoj intereset, me i shprej. Janë ka... Një konflikt? Një konflikt qastit, dy fëmijë të mi të blej, ky ka hinder, ky zotnia, që ajë quhet Fran,
mil avdia, thirit biç avdia. Diça kisha me i than. Bani hapin, iku. Në fillim ka ne një muj, kam kenë shumë e interesume. Mas i kërkova, ma thirni e fali unë. Unë jam nana, nuk dua ta gjana, unë jam nana që e kam ba djallë. Ma ka mëllë mu, shpresën e jetës, a i zotnija. Ma thirni, jo, gjana që nuk o doshin mu, ba atëherë po do të më ardhë. Pas krimit, si pas informacioneve që edhe ne kemi marrë, a i është larguar dhe ka jetuar në Arrati? Ne? Në Arrati, është larguar. Në Arrati, thashtë edhe në Amerikë. Jo, në Arrati, po? Edhe... Nuk një gjunë e këta me ashtu, a i shpejtoj, ka pas makinë bluhe, pa? Vetur bluhe, 33-33. Kam dalë në rrugë targa, makinë shkoder, edhe e kam njeki, kam shku dhe të shpia. Shpin e ka pas karshi... Klasin ditët e një, pas në gjarjes? Pas në gjarjes, po, pas gjarjes të rrë dhe ditë e kam njekun, do me thanë, unë kam dasht me kap edhe me i thanë, hajde me thuj, ata moj vajzë që jesin kangë, jetojnë burrat në përmali, po ku a burnia? Me vra dy fmi, po ku a burnia? Me ik e me ilan njenin dhe njenin në për spitalet botës, e ta me në pas njenin në shpi, se vajzë apështoj e kjo fme jetë. Ku a burnia të ne, ku ashtë njerëzia, ku ashtë identiteti shqiptarit, mas më artë e nana, e me i thanë, më falë më i zoj, mu më ka prej kratë e jetë se i njëri, pikë, unë... Lënda... Shumë do të kisha dhanë, me e pas kërshi. E të shurë, Lënda, ka këlluar 25 vite nga jo ditë, e zes, le të themi, për familjen të uaj, ku humbe djalin dhe vajza u plagos për falë zotit, arritit i mbjeton të atyre plagve, plumbi që përshkroj pikrisht. A i ka vajzën e ka vukështu për para, një plumb ka përshku 2000 e mi. Pra, djali, në momenti që ka dëgjuar krisma, ka mbrojtur motrën. Motrën e vetë. Ka mbrojtur motrën e vetë dhe një plumb ka përshkruar trupin e të dyve. Po. Edhe ka plagos pak shicën. Edhe shicën e ka plagos pak. Tërkoti më tërgove që pas një gjarjes ti fillove të gjurmoje autorin, të ndiqe për policia e Shkodrës. Pa tjetër. Ishin vitet më të të mërshme për Shqipnin. Po, flasin, pas të të shtatës. Të fidhu prej vërmoshit e të shkun në Konispol. Ata ishin vitet e Salibërish, së më falni se nështa që i hapi depjot e armë dhe moren edhe njerës të papërgjeqëm, njerës që nuk kuptojnë se jetën ja falë zoti robit. E nuk duhet ja marrish. Nuk e kuptojnë, sepse deri aty ashtë, inteligenca aty në nuk kanë inteligence, me pasin nuk janë trima ata. Trime janë nërësh. Trimi din me të falë, e din me të vra. Në atë farfeje të vrash dy fmi, e ti ku shvrap, më mërë sharatin, kujtu shku, për që nuk kape nanën e ty në ti, me i thanë, më falë, mu nuk më duhet gja kërkushtje, unë jam nana, unë kërkoj të drejtën teme si nanë. Nuk më duhet. Vajzë apështoj, falim në erë zotit, janë familje të veta nuk. Ajo që mua më bërë shumë përshtypje është që a i pasi bëri krimin, vazhdo dhe të jeton të në Shkodër, sepse ti e diqe... Një muaj mra pa. Një muaj ka qëndruar. Po ka kënë prishat herë dega mrenshme edhe u bane... Po në 98-ën policia ishte në detyrë. Ka kënë shumë e shkatrume. Te për e shkatrume. Unë kam pas vetë, do me thanë rjetë me ta, vetë cilan. Ka kënë shumë e shkatrume. Ti nuk mund dhe do të atakoje? Kjo ishte e malja. Pse iku? Ku e ke burnin ti mor që i thu jam burë? Po ti... Unë... Odeta po të shishëm... Aj do t'ishte i djeku, unë do t'ishe burg. Vetëm prej mos përfidhjes... Mos me përfidh me shtin dhe një djallë 17 vjeqë. E kam kitarën e ti në shpisat. Vetëm i ra kitarës dite dhe bëndaj me shku... Shkote të kisha në shkollë. Ka që ishte e vajzë, ishte e vogël, nuk ishte për qa ike, për qa serdhe të unë, më falë, unë e kam bajket, nuk ka falje për fminë, po më kare mu më ngrohë, unë jam nana. E kuptoj qartë, por
Pas disa kove, unë besoj që institucionet u kthyen në detyrë. U kthyne. Sa keq janë kthyer. Shteti filloi të funksiononte pas a funksionon sot? Unë kam dhënë me emën, me mjemën, unë kam taku. Ka shdënuar nga gjykata ky person. Një është në kërkim, më ka thënë, një me mjemnin Bushati. Është kënë në zyren e ekstradimeve që ekstradorshin për jashtë në Shkodër. Edhe vazhdojnë me kënë sot me mjemnin Bushati Odeta. Është aty edhe po. Më ka thënë është në kërkim. A i ka dalë automatikisht. Automatikisht. Është ende në kërkim. A i tha, unë nuk kam mujtë me gjithë hapë që kam banë. Prit e male kanë kënë emësho që këta jina të e kërku na, këna bëkë, aja ka kënë një prit kotë. Aja ka kënë një prit kotë. Landa, jam interesuar të di, gjukata pa dushime ka dënuar, edhepse aji ka qënë në arrati. Unë nuk kam kënë në gjyqë. Ti nuk e qënë? Nuk e kënë. A ke mësuar vesh informacion me sa është dënuar në munges? Nuk. Kam në ju, asë një dhe, unë... A ka një vendin gjukate që a i është dënuar? Unë dëshoj që nuk ka pasu një gjyqë. Si ka mundësi me kënë kërkim e i pa pasë gjyqë edhe mos me kënë unë në gjyqë. Le të jetë kush dojnë dhe mos tjenë kush dojnë. Si është e mujtë unë tjetë ba, unë kësaj radhe të deta. Por policia e shpalli në kërkim? Thot, është me mjemin Bushati se se ka i në Shkodër të ekstradime. Po pak rëndësika, e kuptoj. E qartë, do pyesim dhe do marrim në informacione. Por në momenti që ndodhi krimi, më pas policia nuk arriti dot. A mbriti policia në vendin e ngjarjes në atë kohë kur ndodhi krimi? Ka shkuar në vend ngjarje. Dhe ka shpallur në kërkim autorin. Edhe kështu më kanë thënë ka shpallur në kërkim. Dhe ju më konfirmoni që ai një muaj pas ngjarjes ka lëvizur lirshëm në Shkodër. Një muaj lirshëm nuk ka mujt ai sepse lëvizshëm mund çdo sekond, por nuk ka mujt ku më e marr me pa lëviz lirshëm i kam shkuar te shtëpia. Ku ta mërshem të lëviste aty edhe unë të hishem burgu se të hishem dhej me djallë. Ilanda i ke vatur deri të këshpia, autor, i ke trokitur? Edhe më ka nëllë kështu. Ka kënë, ja ka blej i jati atë shpi, për shpërblim se ka gjujtë e ka vra një, të ura bunë si plak, që para 80 viteve për para. Për hasmëri. Për hasmëri. Smerë. Qërë që janë me dy kam, jo me katër. Edhe... Ja ka blja shpi, kam kënë shpi, ka kënë të rashi, ka kënë dita 16 që më kanë në rrudja ljetë. Dhe... Kushtë të hapi derën? Kur vatit e dere autorit? Po, difto jo dejta. Kam shku të pigjere, ishin në pigjere të poshtë, dhe me thanë 40 centim prej toket. Edhe kam gërësit në dera ta duket të mpane. Edhe më një primërën, mpane. Duket, se nuk e di, vërë që e kam parë në katin e dytë, në pigjere kishtë vu kamen, në pigjere, edhe shifte jashtë, amë kuptan, i kam thonë, hape derin, a i mund të mvriste, a i mund të bate gjithë që, por në fillim e kam pasë, në fillim e në fund e gjdo sekund, aty e kam menen, nuk mundesh ti me marrë djalin, nuk mundesh. A i të mori jetën e djalit dhe ti dohet atakoje, qëfar do i thosha autorit? Po të mund qa do i thosha. Së rrini e paguni 500.000 lekësha, jina burra, e në knoni kanë burnijet, ku e ke burnijin do të apyqem? Burnija është vrasish i fmi 17 vjeqë, një fmi rekord, flegosish i vajtë 7 vjeqë, edhe mas dhvish me taku tamen t'i shkatrosh jetën, a jo burnija juj? Unë gjdo sekund i jetoj me e pa atë njëri. Ata të fynë, ata bojnë gjithë qa. Ata kanë, kura në gjenje me vra, dy fmi, njeni me deke, tjetëri me shtu, shuqëro zotë, edhe me ikë, mund nuk më duhet gjakët akon, unë jam e ama. Unë jam nana Ergit. Unë nuk du që atjetër për ati, hajde marë burri dhe u të mvraj në Shkodër. Hajde mvraj ma mirë. E da shurë Randa, ti më thejë që nuk e di nëse është zhvilluar një gjyqë, ti nuk ke informacionë nëse është dënuar dhe sa është dënuar, për nëse është palu në kërkim dërkomtarë për dushim. Ju e di njëfte që a bërë gjyqi? Gjukata ka vendosur, a i është dënuar në munges. Por ju nuk keni informacion. Asnjë lloj informacioni. Si nuk jeni drejtuar institucioneve? Jam drejtu, edhe më kanë thënë lanë ti e dinë se kanë tretë tanë dokumentacionet në 97-98 në Shkodër a banë me Odeta. Fatkesisht në të gjithë Shqipërinë është bërë në atë vite. Në tanë Shqipërinë, dhe vdekjet që kanë kajnë atëherë,
a disi të stoposhin diç këtu, diç atje, shkune me vran vlon, shkune me vran, të stoposhin ta gjana. Por, për të mësuar, edhe më vonë, edhe pas ati viti, për të mësuar me sa u dënua? Me sa u dënua nuk e kam marrë vesht kur, sepse e kuptoj që kjo pun është bëa, am shedi që atë unë, direkt prej anës burit, am shedi që atë, mas me më diftu, unë kam kenë shumë me... e dhanun me e patë njëri. Sa shi kam shku të shpia, gjithmonë kanë kenë blok për mua ta, blok, mas me dit, mas me pa. E ke kërkuar për gjatë 25 viteve? Ate? Nuk kam, Odeta, nuk kam lek me njek, atje kisha shku. Nuk kam, unë sot jam një pensionist e jetoj me pension. Dyshore se jetoni a Shqipëri sot? Aj, jo Shqipënis është, pa diskutim. Po kush me jetu? Keni informacione se unë kam kenë edhe në, atje në grud, poshtë të shpia këtu, që e ka pa, edhe në grud me biciklete edhe i kam shku, kam pa tjatin. Me i fëmijë vogël në biçikletë të shku të toka, thoshin, ishte të toka atje, ishte i burë 70 vjeç, 70 e sa vjeç, thash me vedi kuj mi a qu, Ergjit afër ket. Odeta do të kisha ba, atë që nuk menohet, sepse e kam pas djalin, po s'ka pus as një pun me ta, as një lidhje me ta, as një dhoj genit ma ta dhoj njerëzish, nuk zot lartë të ne. Mare e a pun, por du me, vazhdon dhe sot e dashur Jolanda të mendosh nëse përballesh një ditë me këtë person të bësh vetë gjysi? Kam frikë se nuk kam marrë me vedi. Kaç? Jolanda. Un? Ai me ik ashtu, të kam vrarë djalin edhe s'çaj kritiku? Jolanda, unë e kuptoj që kjo është e padrejt. Unë e kuptoj që zemra jote të dhëm, por ka institucione të cilat për çfarë institucione e ke? Për ata institucione që na tu marr vesh sot? Le atyre që kanë kenë më shkatrume, për ku janë institucionet. Ku? Ju keni informacion sa i jeton jashtë. Base, po, nuk, nuk është nevojë ta bësh publike. Unë di ku rënë shoqë Odeta. Dini dhe shtetin ku jeton, vendin? Në Angli. Në Angli. Në Angli, më thanë, mund fidhim. E shoqë jeton karshi rrugit teme, printe qoqës. Bashkë shortja, e ti? Po, jo, jeton me te, por printe qoqës janë aty krejt afer. Ata më kupto që i sëmë dalin për para, më kupto, ata s'kanë punë njështë e grusti, e? Por asë e shoqë, asë bidjë, asë absolutisht. Ati i kanë thanë franë avdia, franë më hilë avdia, atirë bidjë avdia. Ata janë tipa më vajzë mirë me të fy, me të sha, me një atë du, me e pa të më fy. Po jo me më qurë legena, paljaqë, shkodret. A, kjo ka ke një tragedi që unë Odeta me thanë drejten, është e fështirë shumë i dhanë edhe spjegim, kësa i punët mrapa. Për shemë, kam një rast që i kanë shku komplet familja, të mshoq të një vend aty me pajtu gjashu, se që a thoshin nuk janë tonat, nuk i dim ata, unë jam shkodrane vajzë, nuk i di ata. Jam e ashtu gjaku në të rëvërëzdi që a thoshin, kanë dhanë kaq me pajtu e me këtë dëni mu pajtu, i thoshin. Sirnje, falnje. Falnje, nuk ka kur qa, është ma e fort falja se sa vramja. Po jo me mshetit në përshkoder. Po jo me mikja shtetit, e unë me kja djalin. Për shdo fest, jetoj vete, Odeta. Mërzitem shumë. Ja biniri shumë i fort, më në vedit, po sikur po mshterojnë forcat. Nuk kam leksa atje shkoj. Kaq. Aj me mlanë mu me mprej krahin e djast. U shkatru gjithë qa, si do mas mas dek stia, shkatru gjithë qa në bo, se ishin kundra me jetë. Herë thoshin dëna me falë, të të burit, herë dëna me falë, herë dëna, nuk e di si ka marrë vesht kurës. Gada, ne jemi një studio televizive, jemi një transmitim live, dhe po e denoncojmë live, unë jam e sigurt që institucionet do reagojnë. Odeta s'të di. Jam e sigurt. Faleminderit Zotit. Institucionet nga Shkodra do reagojnë pasi shumë histori që kanë trajtuar në këtë qytet, më kanë kontaktuar institucionet dhe sidomos ku bëhet fjalë. Odet, nuk du gjë tjetër veç të vinë burg në Shqipëri. Ti kërkon ai me kenë djalit tënd. Që ai person që i mori jetën të kryej dënimin që i ka vendosur gjykata, që unë jam e sigurt që ka një vendim gjykata dhe ai është dënuar në mungesë.
Po atyra më diftojnë ata, për çfarë nuk e ekstradojnë masi jashtë me emen, me mi emen, kur rrinë. A jeshtë në përkim ndërkombëtar dhe ekstradimi bëhet nëse arrijet të gjendën gjurmë të ti, vëndi ku e jeton, të kapet dhe më pas bëhet ekstradimi për të kryer dënimin në Shqipëri, por a jeton ende në Arati, pra që prej janari të vitin 1998 që a i kreu krimin, mori jetën e djali tënde, plagosi të voglën tënde në atë kohë 7 vjeq, a i u largua dhe jetoj në Arati. Ka kaluar 25 vite dhe a i ende është në kërkim ndërkombëtar, që të thot ende nuk është kapur nga policia. Pavarësirë se ju si nën gërmoni dhe keni kërkuar dhe keni mësuar që kush është bashkëshortja e tij, nga ku mund të jetojë ai dhe mund të jetë vërtet që ai mund të jetojë në Londër. Dhe jam jeton në Londër, ka lindë në tjerë fëmijë, më kanë thënë, jeton shumë mirë. Ilanda, ai person që ti ja përmendë emrin, ai person që mori jetën e djalit tënd, unë jam i sigurt që do e ndjeki këtë emision. Jam shumë e sigurt që do e ndjeki dhe do njoftohet. Nëse ai do na kontaktoj, hajde kontakto nënën e Ergjit. Dhe do kërkoj një numër kontakti tënd. Ti them të gjitha nga eksperienca. Odeta, në qoftë se i kërkon numrin e kontaktit me mu, në qoftë se është e mundshme, sepse unë nuk i di rregullat tuaja këto mrenë. Për të garantuar një gjë, nëse ai është në kërkim ndërkombëtar, më thirr Odeta se e kontaktojmë bashkë me telefon. Edhe dal vivo direkt. Ai njeri nuk më ndoj sa të marrë frimun që do t'jetoj në qetë ma. Nuk e më ndoj, nuk e më ndoj. Ose të më thejnë përgjigje, unë si jam burë, të më thojnë ka gjdu publikisht, unë si jam burë, unë jam maskara, se kam mik, të kam lanë të dera vdekjen, s'kam lekun, pa diskutim. Unë kam mik, edhe ta kam bërë këtë punë. Të ma thojnë publikisht, nuk ka asisën në botë, e fali unë, e fali unë, i thëmë kjo është falë atë idealit. Ilanda, për të të veproj drejtësia, a i du të kryej dënimin? 95% e shqiptarve nuk kanë shpresa të drejtësia aktuale, i shala do të provohet të unë drejtësia me drejtësin shqiptare, kisha me të thanë edhe diqa Odeta, nuk do të kisha artë të ti, nuk i kam njekë. Te ju më falë lutëm, se jam shumë e ngarkume. Të besoj. Unë ju kam njekë, jo pak, po ka një 2 vjetë që t'njeku. Bile qysh me fidhimin, kur ju keni fidhu emisionin e tana, kam pa një seriositet edhe një pastërti në këtë emision. Kam shumë respekt. Falenderoj. Jo kot nuk erdha këtu. Erdha sincerisht e më pëlqeve se nuk e vlerësoj shumë drejtsinë shqiptare. Por ta kam vlerësu këtë emision edhe kam ba këtë dalje publike për mua shteron, me thanë drejten. Ne e denoncuam live, të dyja së bashku, unë të dëgjova dhe jam prekur, sincerisht, të përkuptova që i një grua shumë e fortë. Për zotën me Odet, jam një grua shumë e fortë. Në gjithë të rëfim që më bëre për minutat të tëra, më tërgove detajet, momentin ku vajte në spital, dhe dëgjove edhe frymarrjen e fundit të djalit. Nuk e dishëm. Pasi e varrose gjetë guximin të vijë të ndiqë autorin të trokisje në derë. Po i kam shkon derë. Çaj të kërkonte falje dhe ta mbyllje gjithçka me aty. Ai duhet më kërkonte falje. Ai duhet vitet të ndo të ishte më korrekt me problemin lënd. Mos nuk jap llogori për kërkën botën, jap për nënën e Ergjit llogori. Edhe duhet më japish mu që e kam bërë, kam rrit. Unë të premtoj që do lidhem me institucionet. Unë dua të të them dhe pse ti më ke ndjekur dhe e nje shumë mirë formulën e këti emisioni. Poshtë ati ekrani janë dy numra. Çdo kush mund të na kontaktoj, çdo kush mund të na ndihmoj me informacione, informacione që mund të jenë shumë të vlefshme për drejtësinë shqiptare. Ilanda, e kuptoj që je shqetësuar. Të kërkoj shumë falje që jetojnë edhe këta modele. Jetojnë edhe ato modele, Odeta, më beso që jetojnë edhe ecin në për Shqipni. Edhe ato besim të drejtësia shqiptare. Më beso që i kam jetë kaq të forta, mrena, edhe kam kaq miq, të kam zgjellë ty, Odeta.
me beso do të merrish vesh mrapa. Të kam zgjell, sepse kam pa qiltërsi dhe seriozitet tek ju. Kam pa thjeshtin tuj në fillim të emisioneve, edhe vazhden e emisioneve mrapa të vlerësoj shumë. Eland, unë do të mbaj më gjatë në këtë studio, do të përcjell, ne do jemi bashkë në kontakt, ne e dhironcuam për herë të parë, unë uroj dhe vazhdoj të kemë besim rënda vetes, që drejtësia jam familjen tënde do vi shumë shpejt. Faleminderit shumë, shumë për të jetë, shumë, dhe prej stafit se edhe këta janë një që pa tjetër. Falenderoj, nuk e di nëse ke diçka për të në të fundit. Vetëm ba gjajat njëri, edhe unë desrat. Vetëm unë desrat. Vetëm ba gjaj. Edhe në qovë se ka një krynalësi e gjo, ajo nana Ergit kërkon me arnë shkoder me vra, mërë zotni. Unë s'po të kërkoj gjo tjetër. Hajde më vraj. Mërë zotni. Faleminderit, Jolanda. Mirë dashumiq, do ndjekim pak këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Pjesën e dytë dashumiq, do vazhdojmë në këtë pjesë të dytë me tre histori, tre të rinj të cilët kanë humbur kontaktet me familjarët e tyre, do të flasim për të parin, për Ardian Pali, 21 vjeçar nga Dibra dashumiq, që ka humbur kontaktet me familjen përpara 3 viteve, i riunis drejt malit të Korabit për të mbledhur boronica dhe çajra të ndryshme, por humbet dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Regjia më njëherë ka ndihmuar me pasaportën televizive të Ardian Palit, i cili e theksoi ka humbur kontaktet me familje në datën 20 maj të vitit 2020, depse dyshohet se mund të ketë dalë nga ana tjetër e kufirit dhe mund të ketë hyrë në Maqedoninë e Veriut. Ne do ndjekim një material që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Ardian Pali ka humbur kontaktet me familjen e tij mes ditën e 20 majit, rreth orës 2. I riu ishte ngjitur në malin e Korabit për të mbledhur bimë medicinale, nga shitja e cilave siguronte të ardhurat ekonomike për familjen. Vëllai vetëm i 4 motrave nuk është kthyer më në banesë. Familjarët kanë bërë denoncim në polici për zhdukjen e Ardianit, ndërsa kanë nisur edhe vetë kërkimet. 200 veta janë ngjitur në mal për të kërkuar. I riu mendohet të ketë qenë duke mbledhur lule në vendin e quajtur Poroi i Thellë, afër Rekës së Epërme, në fshatin Tanush, pjesë e Maqedonisë së Veriut. Kjo është historia e Ardian Pali, dashumish 21 vjeçari i cili rezulton i humbur për familjarët e tij përpara 3 viteve. Do të lidhem në këtë moment live me Dibrën dhe është baba i tij që është duke më pritur, zoti Zabit Pali, dhe e përshëndet. E përshëndet zoti Zabit, përshëndetje. Përshëndetje. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje. Po e prezantojmë sërish historinë e djalit tuaj me shpresën që mund të marrim ndonjë lajm, ndonjë informacion edhe nga studio e Pajgjurm. Ka kaluar 3 vite, keni bërë shumë kërkime, çfarë informacionesh keni mbledhur ju si familjar, pasi dyshohet që djali mund ketë kaluar kufirin? Shpresa të i komu shullet presidentit qikës një narë dhe në përgjigje fare. Asë një nga shtetë nuk më përpoj përgjigjë. E qartë, zoti Zabit, në vitin 2020, kur djali juaj humbi gjurmët në malin Korab, unë besoj që ju keni bërë kërkime në teren dhe nuk keni gjetur asë një gjurmë të ti. Jo, kemi bërë kërkime asë një gjurmë se kemi bërë. Unë e kujtoj fare mirë rastin e djali tuaj, sepse që ditën që ai humbi, ne kemi që në transmitim live dhe e kemi përcjell pasaportën e ti, ku kemi bërë thirrje, ku shka informacion të na ndihmonte, por fatkeqësisht kanë kaluar 3 vite dhe nuk kanë mbërritur ende informacioni i parë për djalin tuaj. Nga kërkimet në teren, ju nuk gjetët asnjë gjurmë të ti. Ai teren është i vështirë, ne urojmë mos të ndodhë diçka e keqe me fatin e tij. Por dua të pyes, djali juaj kur u ngjit në malin e Korabit, ka qenë me persona të tjera apo i vetëm? Ka qenë dikush që atë ditë e hasi në mal? Jo, i vetëm ka qenë, me zëndrin. Ata janë ndarë të dy.
janë datë të janë datë. La e ka shku këshadra, ka janë një në këshadra dhe nuk temi taku më me tanë. Pasi ai është kthyer te çadra, ka dal nga çadra dhe është larguar drejtim të cilën ju e njini terenin. Është larguar dhe... Po? Jo, nuk e njifte besh mirë terenin. Djali nuk e ka njohur mirë terenin? Jo, se ka njohur besh mirë. Ai ka qenë një teren i vështirë, jo ka qenë, po mbetet një teren i vështirë. Po. Ju dyshoni se ndoshta mund të ketë kaluar kufirin dhe është larguar? Po, po, jam i bindur si si kufirin me unë bashkë me ta kemi kaluar dhe nga kërkimet që më bëdhe nga unë e Macedonisë nuk kemi asë një shenë, asë një zhurmë të ti. Asë familjen tuaj nuk kam britur deri më sonde një informacion qoftë dhe në kuadrin e thashe themeve që mund tjetë park tua apo shpara tije? Jo, jo, asë një informacion. Sepse mua më kujtojtë, Zoti Zabit, që një informacion e erdi nga Tetova, që ishte parë në Tetovë. Po. A u verifikua kjo informacion dhe nga na juaj? Ne kemi bërë të pa mundur në realisht, edhe me policinë e këti qyteti, por ende s'kemi arritë në gjurëm. Jo, akoma s'kemi arritë në gjurëm. Do të përsëris dhe njerë të dhënat e djali tuaj me shpresën që a i mund të ndodhe diku, me shpresën që mund të arim për ta zbuluar këtë të vërtet. Jemi në kërkim të Ardian Pali, dashumish, 21 vjeçar nga Dibra, i cili humbi zhollë kontakti me familje në datën 20 maj të vitit të 2020, ka kaluar plot 3 vite dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e ti. Nëse keni informacionin i të lutur direkt të lidheni me studion e emisionit Pa Gjurmë, një histori që është trajtuar gjatë, por urojmë dhe shpresojmë të marim informacione. Zoti Zabit, dua ta mbyll me një mesazh. Por në? Dua ta mbyll me mesazhin tuaj, një mesazh që besoj e ke për djalin, për teleshikusit, ata cilët mund të na ndihmoj me informacione. U bëj thirrje kush ta ketë pa, na informoje. Kemi dy numra kontakti në dispozicion, dy numra kontakti dashumishë, ndonë dhe poshtë ekranit tuaj, nëse vërtet e njini Ardian Palin, keni informacionin i të lutur direkt të lidheni me studion e emisionit Pa Gjurmë. Zoti Zabit, falenderoj që të pata në këtë lidhje, do mbetemi bashkë në kontakt. Faleminderit. Faleminderit. Nga historia Ardian Pali dashumish, do të kaloj te Andi Klomollari, një 32 vjeçar nga Pogradeci, i cili ai ka humbur kontaktet me familje në vitin 2018, përpara 5 viteve, nga Londra dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Jeni duke parë pasaportën televizive të Andi Klomollarit, do ndje kemi material të shkurtër që kemi përgatitur edhe për Andin dhe rikthehemi në studio. Andi Klomollari është 32 vjeçari që rezulton i humbur që prej datës 25 tetor 2018 nga Londra e Anglisë. Ajo ka qenë dita e fundit që ai ka komunikuar me nënën e tij Filoretën. Një vit para se të humbiste gjurmët, Andi emigroi drejt Turqisë, aty ku jetonte me një shok dhe të dy punonin në pasticeri, por pagesa nuk ishte e kënaqshme. Një mbrëmje kur Andi doli të shëtiste me mikun e tij, takoi një djalë me të cilin kishte njohje të vjetra, por emri i tij edhe sot e kësaj dite mbetet mister për familjen. Ky person i premtoi Andit se do ja paguante ai rrugën prej 12.000 poundësh dhe të dy do të niseshin për në Angli. Hera e fundit ka qenë 25 tetor 2018. Fillimisht ka ikur në Turqi. Që nga Turqia pasaj iku në Angli, ndej në disa kohë atje. Edhe na tha neve që punoj me i shokë shumë i mirë, rrugën ja pagoi ai se nëse kishim mundësim bënte shumë rruga. Tham pagoj 12.000 euro e djali. Lajmi i mbërritjes së Andit në Angli e shqetësoi familjen, mirë po ai këmbgulli të qëndronte pasi atje kishte shpresa se do të punonte dhe do të paguhej mirë. Vendin ku jetonte nuk e tregoi asnjëherë, vetë se familjes i thoshte se ndodhej në Londër të Anglisë dhe se ishte mirë. Sa herë ata e pyesnin për shokun që ndihmoi, ai nuk ja tregonte emrin. Sa herë nëna kërkonte ti shihte fytyrën, i biri refuzonte dhe nuk e hapi kur kamerën e telefonit. Pa është i mirë o birë, thash i këti, po qarë njëri u eshtë, se kështë e merakun, si nenë. E shumë njëri i mirë, tha mami, tha mos ki merak, tha, për momenti nuk ndodhet, këtu ka dalë, tha, i tha. Pas disa kohësh pasaj, tha mazuna të shokun në Angli, po se në qarë vendi, ku e dimne. Po emrin e shokut që e ndimoj dhe vajtë në Angli, u a tha? Emrin e shokut nuk na i tha kur, ajo më ka ngellur penkë, është një mister i pa parkur, se mbase po të kështë e thendi qka,
Do vinjë të dibinje Shqipërisa në mban, sa i pektesh ishte. Iriu nga Pogradeci kishte përfunduar studimet për infermjeri me rezultatet të shkëlqyera, por nuk mundi që të gjente një punë, ndaj kjo ishte arsyeja pse ai emigroi jashtë vendit. Nëna e tij teksa pret çdo ditë një lajm prej djalit, të vetmet kujtime janë disa foto të Andit dhe një bluzë, ku në to janë shkruar dedikimet më të bukura nga shokët e tij të shkollës, çka tregojnë se Andi ishte vërtet një djal i veçantë. Do të të kujtoj, Angela. Nga Pogradeci dashumish, telefonatën e fundit realizoi me familjen duke i thënë se ndodhesh pikërisht në Londër. Do të lidhem në këto momente me Mariglen Klomollarin, vllajin e të humbrit dhe e përshëndes. Mariglen, përshëndetje. Përshëndetje, Odeta. Falenderoj që të kam në këtë lidhje, ku këtë mesditë vendosëm të sjellim në fokus historinë e vllajt tuaj me shpresën që mund të na bjerë telefoni dhe dikush të na japi informacion. Përpara se të të pyes për gjëra të tjera, dua të them a ka mbërritur në familjen tuaj ndonjë informacion? Jo, Drita, për momentin nuk ka mbërritur fare. Ne kemi bërë përpjekjet tona familjarisht me njerëzit që kemi pasur edhe jashtë. Kemi treguar edhe në Angli ku sipas deklaratës që ishte para atje. Mi po nuk rezultoni mbyllur ai restorant atje. Tani pa. Për momentin po presim për Turqi, por edhe atje ku ishte deklarata e dytë, mi po nuk po gjem njeriu në duhur. Po presim, na kanë premtuar, por... Ndërkohë që nëpërmjet studios televizive mund të ketë shqiptar në atë vend, pikërisht e theksojmë njëherë vendin në Turqi ku ka jetuar vllai juaj që mund të dalë vullnetar për të bërë verifikime, se duhet theksuar edhe për teleshikuesit që vllai juaj Mariglen Andi Klomollari fillimisht ka jetuar në Turqi dhe nga Turqia ka udhëtuar drejt Londrës, aty ku humbi dhe kontaktet përpara 5 viteve. Po, po, e vërtet. Ndërkohë që regjia t'i japi dhe njëherë foto dhe pasaportat e të riut nga Pogradeci, Andi Klomollari dashumiq, është vetëm 32 vjeç, ka humbur zhollë kontakti me familjen në 25 tetor të vitit 2018 nga Anglia. Ka shumë shqiptarë që jetojnë tashmë në Angli dhe jam i sigurt që ndonjëri prej ta që po na ndjek dhe në këtë transmetim live mund ta ketë njohur Andin. Jeni të lutur dashumiq, mund të merrni qoftë anonim me studion e emisionit pa gjurm për të na ndihmuar për të gjetur Andi Klomollarin, i cili rezulton plot 5 vite i humbur për familjarët, vllai, nëna, babai, gjithë familja, nuk ka asnjë informacion dhe nuk di asnjë arsye pse Andi e mbylli telefonin. Ndoshta pista ajo e cila dyshon familja, por edhe ne si studio pa gjurmë mund të jetë se mund të ketë përfunduar në ndonjë burg në këtë vend. Ne do të vazhdojmë Mariglen me verifikimet tona, unë uroj dhe shpresoj të vinë lajme dhe informacione për të nisur dhe ne pistat e kërkimit dhe me shpresën për ta gjetur. Shumë faleminderit, Odeta, edhe ne kemi besim dhe shpresojmë akoma tek emisioni juaj, se një ditë do mbërri një telefonat. Të falenderoj, Mariglen. Faleminderit, edhe juve, dhe të gjitha përpjekjet që keni bërë. Faleminderit. Dhe në fakt dashumish, kur familjarët të thonë që kam besim të plotë pa gjurmë, realisht do të kuptoni dhe peshën e punës tonë. Në çfarë pozite dhe vështirësie dhe sa të vështire kemi kur familjarët marrin çdo ditë telefon, momenti për të ngritur telefonin, për t'i shpjeguar këta familjar dhe për t'i sqaruar për çdo informacion dhe momenti që dhe ne dështojmë në rrugën tonë që nuk gjejmë asnjë gjurmë, jemi të detyruar të tregojmë të vërtetën dhe në çfarë pozite ndodhe stafi i pa gjurmë. Mirë, nga Andi Klomollari do të kalojmë në një tjetër histori dashumish, do të zhvendosemi në Tepelen, tek Hamit Memlika, 25 vjeçari nga Tepelena, i cili edhe ai ka humbur kontaktin me familjen përpara 5 viteve, konkretisht në 12 qershor të vitit 2018 nga Greqia. Ai punonte me një shqiptar tjetër në një fshat të Greqisë, telefonatën e fundit realizoi me të vllain, po nga Greqia dhe më pas drejtimi është i paditur, nuk dihet asgjë për vendodhjen e tij që prej vitit 2018. Do ndjekim një kronik dhe rikthehemi në studio. Kjo është letra që Hamit Memlika lambi tavolin e më pas u zhduk. Askush nuk din të thot pse e paralajmëroi kështu ikjen e tij, duke i lënë këtë letër pronarit shqiptar në Greqi.
i njohur me pseudonimin Bushi. Për herë të parë ai emigroi në vitin 2017 dhe u vendos në Spat, ku nisi punë si çoban në stanet e Klemensinës. Nuk kishte shfaqur asnjë shqetësim, por as nuk kishte kërkuar të kthehej atje. Kontaktet me familjarët i kishte të rregullta deri më 12 qershor të vitit 2018, kur telefonoi për herë të fundit të vëllain Ervin Memlikën. Ky i fundit nga studia emisionit Pa Gjurm ngre akuza të forta për pronarin shqiptar, pasi 4 ditë nga zhdukja e Hamitit, Klementi telefonoi duke i komunikuar se i vëllai ishte larguar papritur. Telefoni i tij rezultoi i fikur ndërsa në rrjetin social Facebook, edhe pse rezultonte i humbur, ka qenë aktiv deri në fund të vitit 2018. Pasi e kanë parë online, familjarët i kanë shkruar por s'kan marr asnjë përgjigje. Pas humbjes së të riut, në familje fatkeqësi do të pasonin njëra tjetrën. Babai ndroi jetën ndërsa nëna pësoi paralizë. Nga shtrati, e sëmur dhe ajo, bën apel për ndihmë për gjetjen e të birit. Bushi ti je mirë o Zot. Bushi ka marr malli. Ku ndodhesh ta din ku je? Kjo është historia e Hamit Memlikës dashumiq, apo Bushi si që thëritej ndryshe në zonën e Tepelenës nga familjarët dhe të afërmit e ti, është 25 vjeç, ka humbur kontaktet në vitin 2018 nga Greqia. Unë këtë moment do të lidhem live me Greqin, pikërisht me vllajin e ti, Ervinin dhe përshëndes. Ervin, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, Odeta. Jemi së bashku në këtë lidhje direkte, të falenderoj me shpresën që do marrim informacione edhe për vllain tuaj, pasi në këtë pjesë të dytë po sjell në fokus disa histori që janë trajtuar gjatë në studion e emisionit Pa Gjurm. Ervin, nuk e di nëse kam mbritur ndonjë informacion në familjen tuaj përpara se të them ato pak informacione që kam mbritur edhe tek ne, por ende nuk jemi të sigurt nëse jemi në rrugën e duhur. Deri tani në familjen tonë nuk kemi asnjë lloj informacioni. Ervin, ju keni pasur kontakte me pronarin e vllajt, shqiptari i cili e punsoi dhe më pas vllai juaj u largua? Kontakte ka qenë diku para pak kohë të tikte vllajt, domethënë ose diku një vit mbrapa. Jo, Ervin, flas pasi ne zhvilluam emisionin dhe u lidhëm me atë person. Jo, mbasi mbasi të zhvilluar emisionin jo asnjëherë. Sepse ai person na ka kontaktuar disa herë dhe na ka shpjeguar me detaje pikërisht ngjarjen. Ashtu siç e tha dhe në transmetim live që Hamiti, vllai juaj, ishte larguar dhe ai nuk e kishte gjetur më. Ndoshta për shkak të situatave, Ervin, edhe ne shumë herë në zyrën ton e kemi menduar, kemi ngritur ato pista tona të kërkimit, duke menduar disa detaje të cilat ne nuk kemi bërë kur publike dhe nuk do t'i bëjmë publike sepse ju nuk pranoni që ne t'i bëjmë publike. Duke menduar situatën në cilën ka qenë vllai juaj, mënyrën se si iku, çfarë mori, çfarë la, e keni menduar ndonjëherë që mund t'i larguar me vullnetin e tij të lirë? Të gjitha i ka menduar, por tek asnjëra nuk jam e sigurt. Me vullnetin e tij, pak e vështirë sepse gjuhën nuk dinte. Ndonjëri të madhe nuk kishte dhe pak e vështirë me vullnetin e vet. Sepse mendimi është në bazë të disa informacioneve, por thjesht bazohen nga fotoja, Ervin, nga historia, nga mosha, të dhëna që ne përmendim këtu në studio. Kanë ardhur sa telefonata nga emigrant, na kanë thënë disa fshatra që është park tu, është para tije, por jo se kemi gjëra konkrete. Gjëra konkrete që të kemi një foto, një video, apo një person që mund ta ketë takuar dhe ai ta ketë pohuar që po, quhem Hamit Memlika dhe jam nga Tepelena. Po, a mund t'i di për shumë, nga kanë ardhur informacionet? Nga disa fshatra që unë do t'i bëj publike dhe do ja dërgoj në WhatsApp, pa fill pas emisionit, Gjilda do ja dërgoj emrat e fshatrave që ndodhen diku në zonën e Patrës, ku ai është parë. Por gjithnjë, po ta theksoj, emigrant, shqiptar të cilët e kanë ndjekur emisionin kanalin tonë në YouTube, bazohen nga historia dhe nga fotot që ne kemi publikuar. Pra nuk janë të sigurt nëse është vllai juaj Ervin, apo jo, pra është Bushi, si që e keni përkëdhelur dhe njihet të ndryshe. Tani ndoshta edhe ngatroj se të në Patrë më kam ndenjë për vete, jo në Patrë, fejtë të gjitha nga fshatrat e Patrës, më ndenjë për vete. Pra e një mirë atë zonë? E njofë, nuk është e njofë, mirë pati u kam ndenjë për shumë e njofë. E qartë. Ndoshta dhe mund tjetë dikush për shumë që më një, po nuk e di mirë. Edhe mund të ngatëroj pikrish me ju? Po, ndoshta, me ndimim.
Po, mund të ndodhi edhe kështu. Mirë, më lejo të përsërisë dhe njerë të dhënat e vllajt tuaj, duke bërë thirrje gjithë shikuesve, sidomos emigrantëve që jetojnë në Greqi, sepse gjurmët e fundit vllajt tuaj janë pikërisht nga Greqia dhe nga ky shtet ka humbur kontaktet me ju. Hamit Memlika Dashumiq është 25 vjeç, vendlindja Tepelen. Ka unë bërzoj kontakti me familjen në 12 qëshor të vitit 2018, për para 5 viteve nga Greqia dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e ti. Ndërkohë që Hamit Memlika thritej ndryshe ose përkëdhelej nga të afër dhe familjar me emrin Bushi. Nëse ju keni informacion, e keni parë diku, qoftë anonim, mund të lidheni me studion e Mësoni pa gjurmë, vazhdimisht i jap kontakte tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fix dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Ervin, da. Ne si redaksi pa gjurmë do bëjmë të pamundrën që çdo minutazh që na jepet nga televizioni Report TV ta shfrytëzojmë për pasaportat e të humburve, siç prezantova vllain tuaj, çdo ditë do prezantoj të gjitha denoncimet me shpresën që do marrim informacione dhe lajme, dhe çdo informacion dhe lajm që do vi dhe është i sigurt që ka lidhje me historinë e vllait tuaj, ne më njëherë do ju njoftojmë. Faleminderit shumë për mundimin. Ervin, falenderoj dhe të përshëndes nga Tirana. Faleminderit dhe unë, gjithë mira. Mirë dashumiq, me historinë dhe pasaportën e Hamit Memlikës kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme për të ritakuar sërish bashkë nesër. Mos harroni, pa gjurmë vjen live çdo ditë nga Hana në të premte ora 16 këtu në Report TV. Miru pafshim.